avokati i popullit e ka përllogaritur këtë minimum jetik rreth 200 euro. Sot minimum jetik mesatar në bashkimin Europian është 840 euro. Pra, është llogaritur 1/4, ndërkohë që duhet të jemi të vërtet, çmimet e ushqimeve bazë në Shqipëri janë të njëjta dhe në disa artikuj edhe më të kushtueshme se sa në mesatarën e bashkimit Europian. Se sa në mesatarën e bashkimit Europian. Por, vendosja e një pagese prej 200 euro si minimum jetik për person është pa diskutim një përgjigje e situatës emergjente në cilën ndodhet Shqipëria.